Rambron. Tragedia e ditës kur ka ndodhur, po fat me shpresë se shkolla nuk ka ndodhur, nuk ka stëjë aty. Po tira telefonit, nuk u përgjigj, atëherë mua me vesh të ka ndodhur të shku në punë. Pra ka qenë duke shku në punë? Të shku në punë, po taku me shoqen për 10 minuta për para. Shoqen kalon në shtëpi, të shku në, që ka punu në një hotel, në shokën e vetë, Sa vite ka pasë? E rrëth 20 vjetë. Ka jetu me familje? Me familje, me nënë, me babën, me vlo. O martu para 3 vjetë. O nusën e kanë pasë të në redë. Para 3 vjetë vë kanë pasë 3 vjetë uve në martesh. Pra ju, fillimisht, keni mësuar tragedinë në, në media? Shqipe, pra, në media, në nënë, së kojnë të rrëtë. Së kena ditë, në i bara televizorit, të rrëtë. Dëshimit e parë, që me tha? Dëshimit e parë, kanë kanë direkt nga mes dita, kur është nda me shoqen, ajo është njur që përshkohet shumë shpesh në qytetë, më thonë, edhe është pol që me kohë që do bate rekonstruktivit, dhe dëshimit në kanë ardhë, po gjithmonë ma të shpesin, më thonë, që një tjetë të shkanë në shumë, të fa keqë. Ju keni, informacione, ka bërë çdo ditë këtë rrugë në këtu, po shka të këtë? Është një rrugë që bëhet, është në hanura që lidhë është në qanë e qytetit që eliminon pak trafikën. Edhe i për punën që ka bërë, e ka të shpeshë, në 92 në ditë, në është